Shtëpia e Big Brother VIP Albania 5 ditën e sotme ka patur shumë debate të rënda. Megjithatë, përsëri kryesojnë vajzat. Megjithatë, ditën e sotme nuk ka qenë pikërisht Stelina dhe Ina, por Brikena dhe Ina, e kjo gjë ka shokuar të gjithë. Teksa kanë qenë në tualet duke u bërë gati për ditën dhe duke rregulluar flokët, ato të dyja kanë nisur një debat të rëndë. Ndërkohë që Brikena i thot Inës që është futur vetëm për famë dhe Ina ja ka kthyer që ajo ka ardhur këtu vetëm për sponsor dhe të gjejë dikush që t'i paguajë misin. Kjo gjë ka lënduar shumë Brikenën, duke i thënë kësaj që kjo ka dalë si një dashnore, pra dashnoria e Caseyt, dhe është futur në mes të një çifti. Të dyja vajzat kanë debatuar gjatë, ndërkohë që ende vazhdojnë të hedhin kunja me njëra tjetrën, duke i thënë njëra tjetrës një herë e palar, sepse lahesh një herë një ditë, dhe herë të tjera e ndyr apo e pa fytyrë, dhe kjo gjë duket se ka tërhequr shumë vëmendjen e publikut. Nuk dihet se si kjo ngjarje do të shkojë, megjithatë, ishte publiku ai që i ka tërhequr vëmendjen disa herë, edhe Brikenës, edhe Inës, duke i cilësuar ato që të bën kujdes me mikrofonin. Ndërkohë, vajzat duket se këtë debat do të zgjatin akoma më shumë derisa të diskutohet ende në Prime, pasi ato të dyja, gjatë gjithë ditës së sotme, kanë hedhur këto kunja. Po juve çfarë mendimi keni për këtë situatë? A mendoni se vajzat kanë me të vërtetë inate ndaj njëra tjetrës apo këtë gjë po e bëjnë për të tërhequr vëmendjen? Dhe kush mendoni se ka një lojë më të fortë? Brikena, e cila sillet si një vajzë e cila është vetëm pozitive dhe bën vetëm të mira, apo Ina, e cila ka hyrë në këtë lojë si një prishës së marrëdhënies dhe po del shumë negative? Komentojeni mendimin tuaj dhe mos harroni të shtypni butonin subscribe për të mos humbur asnjë video të re rreth kanalit ton. Ju faleminderit!